Nga ky. Po hajde më. Jo, jo. Se hajde më, jo, do bëj hajde më, po të vinë që të të bëjnë zhurmë. Ikën, po ikën, ikën. Pa mendo se s'vjen ai aty ku e ti. Ja, ku ku jam unë aty s'vjen. Ja. Vetëm foli çika avash. Po, ja, unë qetë shumë qetë. Foli çika avash. Flas shumë qetë, shumë gata. Më thuj. Edhe një herë urime vlla për dasmën. U kënaqa shumë që më solle, që më ftove atje. Edhe një sekond, ta mbaroj unë. Se s'ke ku t'i thosh të gjonat. Po, Edhe aty foton e bëm, thash, çfarëdo që është, është është një lojë këtu brenda, por njerëz duhet me qenë. Po. Tani më thuj çfarë është, vetëm kujdes mos na i derdhësh. Jo, jo, tani, mu më vjen shumë mirë që ti po fol qështu. Që po thu qështu. Edhe thash të kallzojnë ty diçka. Edhe s'kisha mundësi me ta thonë dje atje se s'le njeri e vlla me të ardhë me të thonë urime dhe më ftove n'dasëm? Po. Të erdha? Po. Bëra një veprim Po, ja. që s'duhet ta bëje? Jo. Jam sjell korrekt? Për pas Jo, një jo. veprimi. Ë? Për pas një veprimi. Për facoletat? Ta shpjegoj unë. Po ta, a, jo, ta shpjegoj, ka lem ta shpjegoj në qysh e shoh, Jo, edhe a, a, qysh a, është atëherë, kështu. Po, edhe pastaj do them unë Po. shpjegimin tim. Mirë, letrat e tualetit. Letrat e tualetit. Unë e di në klub kur gjuhen letrat e tualetit, çka janë letrat e tualetit. Çka janë, më shpjego. Po, letrat e tualetit e simbolizojnë që ju dy jeni të pis. Ja. Po mirë, ngam, ngam, ngam. Ka Ja, pas ja. facoleta A tjera. do të ball, zë be për si këtë me- gjën që s'e kam bërë për atë gjën tani? Leja të muhabet. Mirë, ngam. Të ta Unë nuk shpjegoj, du me tani e zonë mora be. vesh. Tani e mora vesh këtë gjë. Se këtu e keni gjithë sikletin. Tani, unë po të them një shpjegimin tim. Ne me letrat e tualetit kemi hongër dhe bukë. Po ato e Jemi fshi. Ato e Se ato s'kemi, Po, se ato normalisht. kemi, se Ajo, s'kishte ato e di. gjëra tjetër. Po mirë, tash ti. A ma the këtë gjë? Po. Se këtu e keni pra, ato t'jap unë shpjegimin tim tani. Po, fal. Në qoftë se do të bëjmë diskutim. Pas saj, po në qoftë se është me gishta në vesh o vlla, nuk kam zonë me të përballu, e ke Po, po, zonin po. më të fortë. Faleminderit, fiton. Atëherë. Ne me letrat e tualetit, po ta them prap, ne kemi ngrënë bukë, e kemi lënë edhe sipër tavolinës, jemi fshi se e kemi nga halli se s'kemi pas. Tani, duke qenë që unë nuk kisha mënyrë tjetër për të hedhë, se unë ne kështu e kemi Tironë si të vlla, në dasëm ne hedhim lek. Po. Lek këtu s'ka iku dhe përdorim facoletat për të simbolizu Po. lekun, jo për se je pis dhe s'je pis. Atë vlla mbaje për veten, nuk është kjo, po ta refuzoj. Nëse nuk më beson, do të të zedhe be vlla për këtë gjë, Ja, nuk e kam për këtë s'du ma gjë. nxon be Fare. për këtë punë. Dhe një sekond. Hez du ma Dhe nxon be unë për t'ishte, këtë punë. dëgjoj, t'ishte për konotacionin të keq figurativ të letrave të banjës, unë kisha ardhë ashtu siç ishte dhe e kisha hedh kështu, ashtu po. Kurse unë i bëra ato fijet tek e tek, për të simbolizu... A menon ti që një veprim yti i njëjtë? Ta Menon ti që një veprim yti i njëjtë, me një veprim të Rogertit, që ti e din çfarë njëri Rogerti, na e dim ton. A menon ti që një veprim yti i njëjtë me tina, që ty në njëjtën kategori me Rogertin me? Ato hedhjen e këtyre. A menon që Atëre, dëgjoj. Do të ta shpjegoj? Unë shkova, i bëra fije tek e tek, dhe ne ato nuk i hedhim në klub, ta diskutoj dhe që këtë. Ato në klub, ne nuk i hedhim për të